pra e më shumë. Eltoni është pak më serios. Më i veprave, ndoshta? Po, por ai është vërtet i veprave, sepse unë do të veçoj edhe propozimin që Eltoni më ka bërë, sepse më ka bërë për 30 vjetor, dhe rastisëm që neve ishim në kohë Covidi, dhe më thot që ti bën 30 vjeç, ne sapo kemi kaluar dhe të dy Covidin, që kështu ne do ta festojmë ditëlindjen tënde, jemi imun dhe nuk ka më problem. Nuk ka më asnjë problem. Dhe unë që i thash, ok, dhe po mundohesha si çdo gos për 30 vjetor dhe mendova që do marri familjen Eltoni, familjen time, familjen e vetë, do bëjmë një drek. Një fest familjare. Po, dhe në ato momente po flisa me mama në Eltoni, sepse me mama në Eltoni të është fix mami ime dytë, sepse kam një marrëdhënie shumë të mirë. Dhe ajo që më thonte, mos vish kostum, po vish një fustan. Po ja 30 vjeç dhe rastisti që vesha një fustan, sepse më mbush mendja në një pikë që, ok, vërtet, njeriu vesh një fustan, se po shkon në një lokal. Kur futem aty brenda, Eltoni vërtet kishte thirrur dhe pikërisht ka qenë ky moment që e pash në sy, sepse ka qenë kishte thirrur të gjithë njerëzit e mi të zemrës. Dhe në momentin e tortës, ku të gjithë më uruan, gjithë kishin bërë nga një fjalim për mua dhe Eltoni vjen pranë meje dhe mendova që aty dhe Eltoni do bënte një fjalim për ditëlindjen time, por Eltoni vetëm tërhoqi tortën dhe ul në gjunjë. Dhe ishte përpara të gjithë njerëzve që unë dua. Wow. Dhe ishte një moment që vërtet Eltoni është djali i surprizave. Dhe në momentin që bëri propozimin, unë nuk arrija dot as ta dëgjoja Eltoni sepse kisha aq emocione dhe vetëm i them, "Aha." Sepse nuk më dinte zëri ti thoja. Kështu Eltoni do të mbetet Eltoni dhe është vërtet një mashkull me shumë vlera.